Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. S'ka problem. Si e njerë? Mirë, po ti? Po vajza pse i kuani me vrap? Nuk i ka qef kamrat. Kështë turp. Dëgjo, a jemi dembela në shqiptarët kur vim puna për të punuar? Jo. Ti vetë punon? Normale. Ku punon? Ndërtim. Ndërtim. Po. Pra ti po thua që ne shqiptarët nuk kemi dembela. Normal që. Për shumë nuk shkojmë në punë, ke plot të rinj që rrin pa punë e thon s'ka punë. Punë, varet se për ka thunë nuk shkojnë punë, se shqiptarë shkojnë punë, se mjetet luksoze që kemi ne, pa punë nuk i blejmë dot. Po si blem për shumë me rogën? Minimali rroga është 300.000 lekë, unë s'pëjqoj 300, po e marrë 500. Logaritet rroga minimale që kemi ne. Ha, kemi të ardhurën nga jashtë, ose emigrantët më shumë, se nuk po them ne që rrimë Shqipëri me një rrogë minimale që thu vetë nuk delin. Po pra, s'blirë. Po pra. Po blien ja, emigrantët. Po si shqiptarë ne nuk kemi dembele, se po tishim dembele, që të themë mundë, di edhe vetë që në Shqipëri kemi mjetë e luksi, ato nuk blien vetë. Edhe me një rrogë minimale në Shqipëri nuk blej. Po, pa le qa pune bën emigrant dhe ande që blej? Nuk thashun varet. Ti vet ke emigruar në jetë? Po, normale. Mirë i ndjerë jashtë? Po, normal, më mirë se këtu në po. Po, pse e këtu? Po, të shetë dhëtë më këti në herë se shqiptarë jemi. Pra ti je atë detarë, po thua. Nuk është puna detar, po duhet kthehesh në herë se nuk rrihet vetë. Mund të kthehesh, po kur shikon për shembull portofolin tënd që merr 5000 lekë në muaj këtu dhe 2000 euro në muaj, po flasim me punë normale atje, si ta bën zemra jote brish të kthehesh? Pse, pa nuk kemi familjen këthe, as do të kthehesh asnjëherë. A do kthehesh vetëm për familjen? Normale. Do kthehesh se. Po kush je fejuar i martuar ti? Jo, as i fejuar as i martuar. Single. Mos ta ka bërë ndonjëra rrup subjet ka kthyer. S'ka shans. Nuk ka shans, më mirë. Faleminderit djalë.